Si është sot Kosova në raport me 25 vite më parë, ku edhe karrierat e UÇK, si përmendëm, janë në hak? Kosova në aspektin e formimit të institucioneve dhe politikisht normalisht që është shumë lartë. Këtu e para 25 vite, ne mendojmë që kishim një shtet komplet të shkatruar, pa institucione, me fshatra dhe qytete të djegura. Sot është komplet ndryshe. Kemi institucionet konsoliduara, kemi një traditë duke filluar nga Presidenca e Kosovës, Parlamenti, Qeveria, të gjitha institucionet e sigurisë, dhe kjo është falë edhe një merit e institucioneve shqiptare, por dhe funksionarve të shtetit shqiptar, të cilët në të gjithë ministritë e linjave dhe institucionet kanë marrëveshje binjakëzimi, duke filluar te Akademia e Shkencave, duke filluar te ministritë e ndryshme të arsimit, të shëndetësisë, të mbrojtjes, të brendshme, ku qytetarët e Kosovës sot udhëtojnë më lirshëm drejt Shqipërisë, kanë nuk kanë ato kontrollet kufitare, kanë lehtësira të ndryshme. Ministria e Mbrojtjes e ndihmon Ministrinë e Mbrojtjes së Kosovës. Të gjitha institucionet e sigurisë shqiptare kanë ndihmuar në trajnimin e institucionet e sigurisë të Kosovës. Sot kemi krijimin e shërbimit inteligjent të ushtrisë, kemi shërbimin inteligjent kombëtar, policinë, ushtrinë, ndërkohë që kemi Ministrinë e Jashtme të Kosovës, e cila bashkëpunon me Ministrinë e Jashtme shqiptare në të gjitha vendimarrjet që, sidomos në dy vitet e fundit kur Shqipëria ishte pjesë e Këshillit të Sigurimit. Patjetër që politikanë shqiptarë përpara se të merrin vendimarrje, këshilloheshin dhe konsultoheshin këtu në Ministrinë e Jashtme, por edhe në ambasadat shqiptare për ta mbështetur çështjen e Kosovës, për të vazhduar në njëjën e re. Jo, konsultoheshin apo konsultohen? Jo, konsultohen. Okay. Dhe për dalë tek ajo që tha Zoti Peka, unë bashkohem me disa që Zoti Peka tha dhe mendoj që disa janë të vërteta. Shteti shqiptar duhet të punojë akoma më shumë për ta mbështetur Kosovën, por i takon Kosovës që ta udhëheqë këtë nevojën për të ngritur atë mbrojtjen e duhur, për të mbrojtur luftën e drejtë të UÇK-s. Unë mendoj që nuk është në nivelin e duhur kjo nga qeverisja e Albin Kurtit, dhe duhet patjetër që kishte bërë një mbrojtje më të madhe për të gjithë luftëtarët dhe komandantët që sot ndodhen për 4 vitësh mendoj me akuzat pa baza, pa prova. U harruan fare. Dhe sot nuk i përmendi askush. Unë do të kundërshtoj Zotin Peka, jo pse unë jam deputet i majt, sepse Zoti Peka është mik im, por kryeministri shqiptar mendoj që rolin e tij asnjë lider tjetër shqiptar nuk e ka luajtur si ai në Parlamentin Evropian, ku i bëri thirrje të gjithë deputetëve evropian dhe foli për të gjitha krimet dhe komandantët që mban me të padrejt në burgun e Hagës. Apo në Serbi kur kërkoj në Këshillin e Evropës, ndjes. Dhe në Serbi ku kërkoj, tha për ballë të gjithë medjave serbe dhe liderit dhe presidentit Vučić që Kosova është e pavarur dhe ju duhet ta njihni. Ka qenë marrëveshje me Vučićin, thonë Goxha, ajo që ndodhi atëherë. Unë mendoj që t'ja thuash të vërtetën në Serbi, në mes Serbisë Vučić do guxim, do mbështetje ndërkombëtare. Dhe të thuash të vërtetën në Serbi është, besoj që është një karakteristik e një lideri që nuk ishte ndodhur në asnjë lider më parëshëm të Shqipërisë. Peka, do guxim, ta thuash në Serbi atë dekadë. Ja, me pra, të që lidi me këta njëri tjetër. Ka një gjë, që si Parti Socialiste, ose po themi si burokraci Parti Socialiste, u avlerësoj. Patriotizmi edhe qasje edhe ndima ndaj Kosovës, edhe bashkëpunimi ndaj Kosovës, në nivellet institucionale, poshtë kryeministrit, iq kryeministrin, ndash Ministria e Mbrojtjes, ndash Ministria e Brendshme, ndash Ministria e Jashtme, edhe shërbimi informativ, dhe tani ku ka ardhë kjo, që i bën tur, që është tur që është aty, po është hesap tjetër, kanë qenë shumë bashkëpunuës, shumë ndimës, edhe shumë pro-Kosovës, edhe qasës përgjithshme të shqiptarëve, se sa vetë kryeministri. Pra janë ta, mërke, ministri,